tashkina një pyetje këto. Thot, selamu alejkum, po gjinderuar, qka është jasini? A lejohet të këndohet jasin për të vdekurit? Allahu shpër. Tashtë që fillon, më thonë pakës ma gjonë. Të lezohet kuron për të vdekurit, të gjithë djetarët janë të mendimit, kur them djetarët eminent, katër medhebe, katër shkollat juridike, janë të mendimit se i shkon se vapi edhe ka dobi për asaj. I shkon se va edhe ka dobi. Në fillim ka një transmitim prej Imam Shafiut, gjoja se nuk i shkon, por edhe ai do më thonë për fundim një është edhe të medhebi ati se i shkon. Kështë është do më thonë. A kur është e fjalla për shembull të jasini? Ka një hadith të Muhammedin sallallahu alaihi wasallam ku thot ikra'u ala mautakum jasin. Edhe pse është hadithi i dobët, edhe pse është hadithi i dobët, djetarët thonë mirë është veprohet matë. Pakës ma i dobët hadithi. Pse? Se të lizush hajasini, është kuron. Po, edhe mos e kështë që lu, edhe mos i shqenë për shemo hadithin në regull, për sërriti qka ke po, ke lizu kuron. Edhe pse, ka plët djetarët të cilët thonë se, më thonë veprohet me këtë hadith. Do të thotë se nuk ka problem, do thonë mund të lexohet jasini të vdekurve dhe nuk shkon. Për ndryshe, nëse nuk u shkon, për shembull, atëherë ai mendohej pak. Ne për shembull në Kur'an a ka Rabbi ighfirli wa li walidayya? A dhe kështu do të thonë lutje ka. Që do të thotë, o Zotë, falë mua dhe prindët e mi. Por nëse nuk vlen lutja, për shembull lutja, atër, këtë është Allahu që ka thonë në Kur'an, o Zotë, falë mua dhe prindët e mi, nëse nuk i shkon lutja, për shembull prindit ati. Ha? E keni për asit shkon. Por, kjo shkon do të thotë, kjo do të thotë se më të vërtet u shkon. Se në Kur'an është, ajet kuranor është, thuaj, Zoti im, më thë Allahu Gjeleshanu, neve nga drejtohet, në thot, thuaj, o besimtar, drejtohu Allahut me këto lutje, Zoti im, falë mua edhe prindërit e mi, edhe të gjithë besimtarët, në disa vende, dhe më thënë, ka jetë, kuranohet atila. Do të thote se, pasi që Allahu e thot, bëni këso lutje, edhe do të thote se i shkon se vapi. Se vapi, më thënë, ka. Pa dyshim. Po, kemi edhe hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, por që mos e zgjatim, do të thonë nuk ka nevojë që çka të argumentojmë ne, pasi që vetë edhe dietarët eminent janë të këtij mendimi, ata që thonë se nuk bën, nuk i shkon, ato janë individa, njerëz individa janë, të cilët edhe nuk e kanë diturinë ali si duhet. Ka një fjalë thotë e urt, kuronin nuk bën të marrësh, kuronin nuk bën të marrësh, thotë, prej ati që merret me shkrimin e librave, me shkrimin e librave, me botimin e librave, e as diturin, thotë, të marrësh vetëm nga librat. Pse? Se shumë gjëra, për shembull, që janë në libër, ka nevojë dikush të t'i sqaroj. Përndryshe atëherë, ne asnjëri nuk ka nevojë, nuk do të kish nevojë ne të shkojmë në shkollë. Të gjithë i kemi librat. I marrëm librat e klasës 5, 6, 7, 8, shkollës mesme, fakultetit edhe, u kry puna. Por çka? Jo s'ban. Duhet me shku para mësusit atë. Edhe prandaj, është edhe thonja tjetër, thot, ati që nuk i dihet hoxha, dietari, ai që e ka mësu,
E dietari ati thot është shejtani. A kupton? Ati që nuk i dihet, ndonjë dietarit që nuk i dihet hoxha i tij, se te kush ka mësu, para kujt ka mësu, atër dinja se hoxha i tij, dietari i tij është te kush, mësues i tij është shejtani. Do më thonë ka shansa shumë që të gabojë. Edhe më të vërtet, njerëzit e tillë shumë kanë gabuar. Njerëzit e tillë shumë kanë gabuar, pa marrë parasysh për shembull se ka mund të bëhet për shembull i njohur në disa lëmijë.